Ish-kryeministri Sali Berisha nga Kavaja komentoi sot ndryshimet kushtetuese në Kuvend, teksa u ka bërë thirrje deputetëve të Partisë Demokratike që të mos votojnë këto ndryshime. Berisha tha se ato ndryshime janë pjesë e një marrëveshjeje të fshehtë mes kryedemokratit Lulzim Basha dhe kryeministrit Edi Rama. Këtë të fundit Berisha ka konsideruar të pabesë dhe se nuk një asnjë marrëveshje. Lideri historik tha se 30 viteve është hera e parë që Kuvendi hapet me marrëveshje kushtetuese. Ish-kryetari në një tentativë të fshehtë me pikmarrësinë e tij, po konkretizon marrëveshjen e re të turpit me Edi Ramën, në cilën marrëveshje të këtyre 8 viteve përfituam ne demokratët, në të gjitha përfitoi edhe Edi Rama. Ky për të mbuluar dramën e tij që i krijoi Shqipërisë në humbjen e zgjedhjeve, vrapon tek marrëveshja. Në 30 vite nuk ka ndodhur kurrë që të hapet Kuvendi me marrëveshje kushtetuese. Është hera e parë që njofton një rapal dhe pason pala tjetër. Jam vërsulu kushtetutës si Çakein. Ju bëj thirrje që të refuzoni çdo marrëveshje me Edi Ramën. Është i pabesë, një lloj si pengu që ka marrë. Nuk njohin marrëveshje, tha Berisha. Propozimi për ndryshime kushtetuese vjen në kuadër të propozimit të Bashës, ku përfshihet edhe vetingu në politikë. Një nisme e cila çuditshëm u rikthye pas 3 vitesh, dhe pikërisht në këtë kohë, kur kryetari i Partisë Demokratike gjendet në pozita të vështira brenda partisë. Një ndër njohësit më të mirë të fushës juridike dhe reformave në tërësi në Partinë Demokratike, Ojerd Bylykbashi, theksoi po sot se propozimi i Bashës nuk ka asgjë të re. Teksa Lulzim Basha thot se amendimet kushtetuese të propozuara nga Partia Demokratike synojnë të zhbëjnë ndryshimet e 30 korrikut, krejt të kundërtën mendon deputeti Bylykbashi, i cili i mëshon ndryshimit të sistemit. Aty ka një seri propozimesh që ose nuk ndryshojnë asgjë, ose janë çështje që për arsye parimesh kushtetuese apo ndërkombëtare janë me problem. Propozimi sjell një sistem proporcional, rajonal me listë hapur dhe me koalicion partish. Është eksakt ajo që është sot. Konfirmojnë sistemin që prodhoi Edi Rama me 30 korrik dhe 5 tetor. Duhet një sistem krejt i ri. Ky sistem është një sistem toksik për demokracinë në Shqipëri, tha Bylykbashi. Qartësisht, amendimet e kërkuara nga Basha dhe grupi i tij në Partinë Demokratike po shihen gjerësisht nga atarësia si marrëveshja e radhës mes tij dhe Ramës. Marrëveshje e cila me siguri, siç ka ndodhur edhe në këto 8 vite, nuk do sjellë asnjë përfitim për demokratët.